Për zgjedhjet në Britani të Madhe do të bashkëbisedoj në vijim me zotin Andi Hoxha, ekspert i çështjeve ndërkombëtare. Zoti Hoxha, të përshëndes, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit, kënaqësi të jemi së bashku. Gjithashtu, jemi në prag të zgjedhjeve në Britani të Madhe. Natyrshëm, sondazhet kanë qenë të shumtë gjatë kësaj periudhe. Të gjitha, duhet thënë, paktën sipas mediave më të rëndësishme ndërkombëtare, nxjerrin fitues Partinë Laboriste. Me çfarë programi janë paraqitur gjatë kësaj periudhe fushate, Zoti Hoxhaj? Partia Laboriste në të gjitha sondazhet që është parë deri tani duket sikur është drejt fitores së qartë, po një duhet gjithmonë të jetë pak më i kujdesshëm për sa i përket sondazheve, sepse ne kemi parë që sondazhet shpesh edhe mund të gënjejnë. Edhe në rastin e Brexitit, gjithashtu sondazhet mendonin se Britania e Madhe do qëndronte në Europë dhe njerëzit pastaj nuk shkuan të votonin edhe me 2% neve dolëm. Një ndodhi dhe me Hillary Clinton, kështu që duhet jemi këtë gjatë kujdesshëm kur i lexojmë. Mirpo, është një ndjesi dhe është krijuar një frymë në publikun britanik që Partia Laboriste do vinë në pushtet për shkak sepse konservatorët kanë mbi 14 vjet. Programin që Partia Laboriste kryesisht ka nështruar është për të fokusuar tek familjet e mesme, për t'i ulur taksat e familjeve të mesme dhe për ta bërë kostën e jetesës më të ulët dhe për të rritur taksat e atyre që janë të pasur apo që kanë më shumë prona apo që kanë shpenzime më të mëdha ekonomike. Kjo pak a shumë ka qenë diskutimi, gjithashtu Partia Laboriste ka folur edhe për një qasje shumë he më progresiste dhe më të hapur bashkëpunimi me bashkimin Europian, duke e thënë që neve e respektojmë vendimin që Britania e Madhe ka dalë nga BE-ja, po duam që ne të kemi një marrëdhënie shumë më të ngushtë, sepse shumë nga problemet neve mund të zgjidhim së bashku dhe nuk ka qenë antagoniste siç është treguar Partia Konservatore. Pak a shumë këto kanë qenë diskutimet, natyrisht që gomonet ka qenë kryefjala dhe ka qenë një debat i fortë që është bërë dhe emigrimi, po Partia Laboriste ka marrë një qasje si zakonisht e bëjmë partitë e majta, më të hapur për te emigrantëve dhe është fokusuar që të krijohet mekanizma për t'i legalizuar dhe ata që duhet kthyer kurse Partia Konservatore më shumë e ka bërë të gjithë debatin për t'i bënë frikën njerëzve që nëse Partia Laboriste do fitoj, atëherë këtu do vi më shumë emigrantë dhe këtu do bëhet si anarki. E kuptova. Zoti Hoxha, çfarë dim për kandidatin nga ana e Partisë Laboriste, zotin Keir Starmer? Keir Starmer ka qenë ish prokuror i përgjithshëm në Britaninë e Madhe. Ne kemi pak sistemin ndryshe, po ai është roli që ai ka patur. Kryesisht ka punuar në administratë në prokurori. Ka qenë një nga prokurorët shumë të suksesshëm dhe në 2010 ai ka futur në burg shumë ish deputet për shkak të fondeve që ata kishin keq menaxhuar. Dhe është një burrë shumë i respektueshëm dhe ka goxha dinjitet dhe nga jo ndofta edhe ka bërë që është shumë herë më i pëlqyeshëm dhe që ka bërë gjithashtu dhe konservatorët që në të kaluarën ndofta nuk ka qenë të hapur për të votuar Partinë Laboriste, tani ai tihet si një kandidat më i pranueshëm. Gjithashtu ka treguar një hapje dhe një qasje me botën edhe ka rritur frymën që Britania e Madhe do kthehet përsëri në arenën europiane dhe mendoj që kjo mundet ta bëj edhe më pozitiv ose mundet t'i japi më shumë vlerë atij për të ardhur në pushtet. E kuptova. Zoti Hoxha, cili është qëndrimi i laboristëve për tema të rëndësishme siç është lufta në Ukrainë, konflikti në Lindjen e Mesme apo edhe çështjet tjera i laboristëve? A pritet që të ndryshojë, le të themi, qëndrimi në ndrejtimin e tyre? Jo, Partia Laboriste ka qenë shumë e hapur dhe ka thënë që do ta mbështesë Ukrainën. Ka gjithashtu tek programi i saj është për të vazhduar, sepse në Britaninë e Madhe ka dhe shumë Ukrainës që kanë ardhur nga lufta, që duan t'u japin dokumentat dhe lejet e qëndrimit për një kohë shumë më të gjatë, ndoshta dhe për gjithmonë. Për sa i përket NATO-s, ka thënë që do të investojë shumë më shumë në NATO dhe në ushtrinë. Për sa i takojmë pastaj për Lindjen e Mesme, ka folur që të ketë një paqe, dhe gjithashtu do vi me një planin e saj, ku të krijohet një paqe. Mund edhe të them që edhe për Ballkanin Perëndimor ka një qasje shumë më pozitive dhe do të jetë akoma dhe më e përfshirë. Gjithashtu dua të theksoj që nëse Partia Laboriste vjen në pushtet, sekretari i jashtëm David Lamming është edhe një nga ata që hyn tek miqtë e Kosovës, tek grupi parlamentar që dy shtetet shkëmbejnë.
Kështu që deri diku kjo është çështja që Partia Laboriste ka treguar pak në arenën ndërkombëtare dhe në Ballkan edhe në Europë. Po, sipas gjithmonë mediave duket se në mes votuesve ka pak kënaqësi, siç e konfirmohet edhe ju, por ama mungon e themi entuziazmi, optimizmi edhe për laboristët. Është kështu në perceptimin tuaj? Nuk është se ka krijuar një frymë të jashtëzakonshme apo të madh, për shembull siç ishte kur Boris Johnson ishte atëre kryeminist, po që ishte kandidat për shkollën e 2019, që krijoi një frymë të jashtëzakonshme në vend që ai do merrte një majoritar të madhe dhe siç ai e bëri. Kjo është e qartë, po ka shumë faktor që pse kjo është, nuk është vetëm thjesht për shkak të partive politike. Duhet të themi që ne jemi në kampionatin evropian aktualisht dhe disa nga analizat që janë bërë për sa kohë për Anglia vazhdon edhe luan në kampionatin evropian, njerëzit janë më të fokusuar që të ndjekin disa debatet politike. Qartë. Ndërhyrja e Boris Johnson në thonjza në këto zgjedhje, do të pak më parë reagimet e tij për të votuar këtë apo atë. Boris Johnson është thirrur për arsye sepse Reform Party e drejtuar në anë gjithë fara është ka hyrë në arjen në politike dhe ata kanë shprehu që duon të bënë opozita e re në këtë vënd dhe nuk kanë shprehu që janë të afër për të ardhur në pushtet përshkak sepse është një parti paka shumë ajo që ka pat farazhin më përpara, po nuk i kanë numrat dhe shumicën e votave që ato do marrin nga votat e partisë konservatore dhe nuk është se do marrin nga votat e partisë laboriste. Po Boris Johnson është thirrur sepse në shumë nga ato zonat ku pritet që Partia Reform Party mund të marrë votat, Boris Johnson ka bërë goxha mirë ku ka qenë kryetari i partisë konservatore dhe kryeministër dhe ai më shumë ka dalur për të dhënë një mesazh edhe kryesisht është fokusuar që votat mos të shkojnë për Reform Party dhe Labour, po të shkojnë te konservatorët sepse ata i ruajnë vlerat dhe ato pikpamjet që ata ndajnë. Qartë. Zoti Hoxha, i faleminderit shumë. Jam shumë mirënjohës. Faleminderit dhe ditë mbarë. Faleminderit.